Në seancën e parë gjyqësore për të zgjedhurin kryebashkiak të himarës Fredi Beleri, avokatët e tij kërkuan që provat dhe aktet e SPAK të shpallen të pavlefshme. Për ta mbrojtur këtë kërkesë, ata argumentuan se përgjimet, regjistrimet dhe infiltrimi nuk janë në tagrin e prokurorisë së Vlorës, pasi vetë pandehuri Fredi Beleri është një subjekt i posaçëm që duhet hetuar vetëm nga SPAK. Kësaj kërkese prokurori Adnan Xholi ju përgjigj duke thënë se veprimet e para hetimore mund të kryhen nga çdo prokurori, pasi përndryshe organi akuzës së Vlorës nuk do të bënte detyrën. Seanca vijoi me një kërkesë të dytë mbrojtësve të Belerit për përjashtimin nga trupa gjykuese të gjyqtares Etleva Deda, pasi kjo e fundit ka shqyrtuar një ser apelesh që Beleri ka bërë për t'u liruar, duke i rrëzuar ato. Sipas avokatit, Deda në këto kushte mund të paragjykoj procesin, por edhe vetë gjyqtarja paraprakisht kishte depozituar në gjykatën e posaçme e qëndor nga gjykimi i kësaj çështjeje për po të njëjtën arsye. Vet Beleri ra dakord me mbrojtësit e tij dhe tha se nuk kishte asgjë për të shtuar. Seanca e parë u ndoq nga ambasadorja greke në Shqipëri Konstantina Kamici, nga përfaqësues të mediave greke, por edhe nga qytetarë të Himarës e anëtarë të Omonias. Dy kërkesave që mbrojtësit bën, gjykata do t'u përgjigjet në datën 17 tetor. Ndërkohë, një ditë më parë gjykata e Durrësit shpalli mos kompetencën për kërkesën që Beleri kishte bërë për t'u betuar, duke e çuar në gjykatën e lartë.